nga katastrofat natyrore të protesat dhe operacionet ushtarake, garda kombëtare, forca ushtarake, rezerve, shteteve të bashkuara, është mobilizuar në një sërë situatash brenda dhe ashtë vendit. Anëtarat e kësaj force mbajnë posët civile, ata janë mjek, ingjinier, punonjës në zyra ose student, por kur ka një emergjens, trupat e gardës kombëtare mund të thiren për të shërbyrë me njëherë komunitetit dhe vendit. Kjo është një ide po aq e vjetrës sa vet kushtetuta amerikane. Shumë nga hartuesit e kushtetutës nuk dëshironin të krijonin një ushtri të rregullt dhe thjesht mbështetëshin në, në atë që quaj ushtri qytetare, fermerë të cilët kur të marrin thirrjen do të duhej të linin fermat e tyre, të merrin fushkën dhe të angazhoheshin për shpëtimin e vendit. Sot antarët e gardës kombëtare duhet të jenë mes moshës 17 dhe 35 vjeç. Atyre u kërkohet të marrin pjesë në stërvitje të paktën një fundjavë në muaj dhe ata janë të detyruar të marrin pjesë në një kurs dy javor një herë në vit. Without... Kjo u ofron atyre një shans për të shërbyer vendit pa u bërë antar me orar të plotë të ushtrisë amerikane. Ky ndoshta është një opsion jo aq popullor sa dislokimi në Irak dhe Afganistan, por ende ka një numër të madh njerëzish që vendosin të shërbejnë vendit dhe të jenë në shtëpi me një punë të rregullt. Shtetet e Bashkuara kanë 54 njësi të gardës kombëtare, një në së cilin shtet dhe nga një njësi në distritin e Kolumbias, Puerto Rico, Guam dhe Ishujt e Virgjër. Guvernatorët e shteteve dhe presidenti i shteteve të bashkuara mund të mobilizojnë ata në çdo kohë. Që nga fillimi i pandemisë së koronavirusit, ata kanë ndihmuar spitalet dhe qendrat e testimit për COVID-19. It's part of my job. It's something I love doing. Kjo është pjesë e punës sime dhe më pëlqen. Unë u bashkova me ushtrinë për të ndihmuar komunitetin dhe vendin tim. Me gjithë garda kumëtare është e servitur ushtarakisht, antarët e saj rralën bajnë armë për operacionet brenda vendit. After... Veçanërisht pas në gjareve në fillim të vitit 1970, kur trupat e armatosurat të gardës kumëtare në në kontrolën e guvernatorit të shtetit të Ohio's, Hapën zjarën dhe protestuazve në një protest kundë luftës në Vietnam në Universitetin Shtetror të Kentit, ka patur një ngurin të thell në mesin e një pjeset të udheheshësve të gardës dhe departamentit të Mbrojtjes që njësi dhe saj të mbajnë armë. Më gjasht janar, trupat e gardës kombëtare u vendosën në Washington pasi protestuazit pro-Trump sulmuan kapitolin që atëherë Pentagoni ka njëftuar se të pakten 15.000 trupat armatosura të gardës kombëtare do të ofrojnë bështetje në ruajtje në sigurisë rrëthë zonës e kapitolit deri më 20 janar, dita e inaugurimit të presidentit të zgjedhur Joe Biden.